Po shiqani, Instituti i Kosovës për Drejtësi ka reaguar ndaj këtij procesi duke e paraqitur procesin e rishpalljes së konkursit për përzgjedhjen e sekretarit të përgjithshëm të Kuvendit të Kosovës, si proces i cili është në kundërshtim me legjislacionin në fuqi, cënon të drejtën dhe sigurinë juridike të kandidatëve të cilët kanë marrë pjesë në këtë proces, lën institucionin më të lartë të vendit pa pozitën e kryesore të lartë drejtuese në këtë institucion dhe rrezikon krijimin e një standardi të ri për pozitat e larta drejtuese në institucionet e qeverisë së Republikës së Kosovës. Ajo çfarë ka ndodhur nga monitorimi jon është vërejtur se në qershor të vitit 2023 i ka skadu mandati ish sekretarit të Kuvendit të Kosovës dhe në mes të qershorit të po atij viti është emëruar një drejtor në pozitën e ushtruesit të detyrës apo sipas legjislacionit aktual zëvendësuesit të sekretarit të përgjithshëm të Kuvendit. Dhe i njëjti e ka ushtru këtë detyrë deri në fund të vitit 2024, kur është hapur konkursi, kanë aplikuar, nëse s'gaboj, 11 persona për këtë pozitë dhe 2 prej tyre janë përzgjedhur që që kanë arrit kriteret e nevojshme në bazë të legjislacionit në fuqi. Dhe në bazë të ligjit, kryesia e Kuvendit është ajo që e bën përzgjedhjen e sekretarit të përgjithshëm. Pavarësisht faktit që përkitazi me legjislacionin, të gjitha procedurat kanë vazhduar dhe janë mbajtur sipas legjislacionit në fuqi dhe i është referuar rezultati përfundimtar kryesisë së Kuvendit. Kryesia e Kuvendit nuk ka arritur që të marrë vendim dhe ka votuar ku 3 anëtarë të kryesisë së Kuvendit kanë votuar që të anulohet procesi, ndërsa 3 anëtarë tjerë kanë abstenuar. Dhe si rrjedhoi nuk është arrit numri mjaftueshëm i votave dhe është marrë në konkludim që të rishpallet kjo pozitë. Në këtë rast kemi 2 raste të shkeljes ligjore, do thotë në bazë të ligjit për zyrtar publik, në instancën e parë është lejuar, është ligjit të vitit 2024, është lejuar që një pozitë të mbahet me ushtrues detyre apo zëvendësues 2 herë nga 6 muaj. Dhe fakti që në qershor të vitit 2023 ka skadu mandati ish sekretarit të përgjithshëm dhe një person ka mbajt këtë pozitë për më shumë se 1 vit është shkelje ligjore. Dhe shkelja e dytë ligjore është pasi që nuk parashihet me ligj që të anulohet një pozitë. Njëri nga kandidatët është dashur që të zgjedhet në pozitën e sekretarit. Dhe prandaj vlerësojmë që kryesia e Kuvendit ka bërë shkelje ligjore në këtë rast. Po, këtu përgjegjësinë kryesore e ka kryetarja e Kuvendit për lejimin që të devijohet një proces i tillë. Ka ish kryetari i Kuvendit që nuk e ka zbatuar ligjin në gjatë legjislaturës së 8. Dhe tani e ka kryetarja e Kuvendit, por e kanë edhe anëtarët e kryesisë së Kuvendit, të cilët me dije apo pa dije, me vullnet apo pa vullnet, kanë abstenuar për një proces kaq të rëndësishëm për funksionimin e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Por janë afatet ligjore në bazë të legjislacionit në fuqi se sa merr konkursi kohë, pastaj themelimi i komisionit ad hoc,
Procesi I mbajtjes intervistave, I testit me shkrim dhe intervistave me gojë dhe rekomandimet që I bëhen pastaj nga departamenti respektiv për burime njerëzore, rekomandimet që I bëhen kryesisë së kuvendit për përzgjedhjen e një kandidati të ri për sekretar të përgjithshëm të kuvendit. Vlerësoj se në bazë të gjitha këtyre parametrave nuk mund të bëhet më shpejt se sa 3 muaj nga tani.